Mishi i bretë kosave lufton plakjen, a e dinit këtë gjë? Mjekësia kineze na e vë në dispozicion. Në Kinë bretë kosat e egra po vriten mizorisht, sepse shitësit e mjekësis tradicionale kineze mund t'i kthejnë ato në një përbërës ushqimor popullor, anti-plakje, pa mjetron ditë se kanë dalë nga mediat kineze, duke kapur procesin e prodhimit të përbërësit kundër plakjes nga mishi i bretë kosave. Fotografit janë marë në malin Kangbai më 7 nëntor. Ata tregojnë bretkosa të varura para një dyqani ushqimor. Shitësi vari bretkosat në tela për t'i shitur. Pas vrasjes së bretkosave, mishi tyre do të hiqet nga eshtrat dhe do të vendose në dyqan për shitje. Pronari dyqanit i ka thënë një gazetari se metoda e varjes siguron një cilësi më të mirë të përbërësve nga mishi bretkosave. Shoqërohet me çaj dhe mendohet se ndihmon gratë të luftojnë plakjen.